Në shoqëri të kursim kreditit. Një përplasje pa precedent ka ndodhur në kuvend mes deputetëve të opozitës gjatë seancës plenare të kësaj të entje. Ka qenë deputeti demokrat Edmond Spaun për shtetet si Berishës që është debatuar me deputetin tjetër të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Fokusi i debatit ka qenë deklaratat e Bardhit lidhur me një vilë në gjirë në Lalzit, ku nuk ka përjashtuar si zotërues edhe Spahun. Dy, zoti... Po ashtu Bardhi nuk ka përjashtuar emrin e Spahus edhe kur është përmendur bashkë me Tritan Shehun, Bujar Leskajn dhe Flamur Nokër. Replikat me styrën në sallë shoqëruar me tone të forta, ndërko që në debat janë përfshirë dhe deputetet Jorida Tabaku, Tritan Shehu, Petrit Vasili, si dhe deputeti socialist Erjon Braçe. Pas përplasjes në kuvend, Bardhi e ka vazhduar debatin edhe në Twitter, ku ka shkruar se pas publicitetit ka rënë edhe çmimi i vilës. Po përmes rrjeteve sociale ka reaguar për këtë çështje edhe deputeti Tritan Shehu, me sa duket i akuzuar nga ish krau i djathtë Lulzim Bashës në krye të PD-s. Bardhi ka deklaruar më herë se një ish ministri i qeverisë Berisha ka një vilë rreth 670.000 euro në gjirën e Lalzit dhe nuk po e shet dot.